vështirë për ta kapur Sardin pasi shumë fanse që ishin për te i gardit aty ku lejohet, ku nuk lejohet hyet në zonën VIP. Ishte rrezuar me fansa dhe kërkonin të bënin foto dhe me zorë shkëputa Sardin nga kjo situatë, por patjetër që të jepim kohën dhe kësaj situate sepse Sardi patjetër nuk rrit dot pa fansat e vet. Patjetër, është shumë kënaqësi ti takosh edhe të bësh foto edhe të të falenderojnë, në fakt i falenderoj edhe unë se jam shumë mirënjohës për gjithë. Patjetër. Falë atyre kemi dhe shumë vërtet. Simpatin, respektin mbi të gjitha se famë. Shumë vërtet. Edhe kënaqësia më e madhe është këndojnë këngët me ty kur jenë skenë edhe nuk e di, ndihem shumë i mikpritur, ndihem shumë i lumtur. Jo, e vërtet, duhet ta bëj edhe unë këtë pyetje, si ndihet një këngëtar kur tekstin e din ato që janë poshtë skenës? Të them drejtën, këto vitet e fundit daljet e mia s'kan qenë shumë të mëdha, daljet publike në festivale. I kam selektuar pak edhe kur dal dhe shoh që i këndojnë bashkë me mua, shumë kënaqësi edhe nuk di të ta përshkruaj. Ku e gjen Sardi muzën dhe stilin e kësaj muzike fantastike? Përgjithsisht janë frymëzime që vijnë, pra këngët krijohen në studio, po frymëzimet vijnë nga histori personale, qoftë mia, qoftë dikujt tjetër, po që i përjetoj unë. Unë kam përshtypjen, me aq sa kam shije muzikore, më duket është vetëm një stil unik. Stili yt dhe muzika jote, Sart. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Ma thonë edhe vërtet e vlerësoj gjithmonë. Unë mundohem të bëj më të mirën, edhe të bëj një farë diferencë për të zonë vendin tim, edhe më vjen shumë mirë kur e shoh që kjo vlerësohet. Çfarë bën Sardi për te muzikës? Është shumë pak kohë për te muzikës, vërtet pjesën më të madhe dërmuese të ditës e kaloj në studio dhe gjithë fokusi im është aty. Pjesën tjetër pastaj kaloj një kohë me miqtë dhe një pjesë mbase një herë në kaq kohë dal për pushime që po prap janë në suport të muzikës. Sardi, unë statusin tënd social nuk e di, por me të dashurën, si e kemi situatën? Kemi kohë të mirë me të dashurën apo s'kemi dashur? Momentalisht s'kemi dashur edhe s'kemi dashur. Sardi nuk ka dashur, ej. Gjithë ato vajza që këndojnë këngët e Sardit dhe unë s'kam dashur. Nuk ka të dashur Sardi? Nuk kam të dashur, s'më del kohë, më besoni. Atë këngën kujt e ke dedikuar? Cilën? Syt. Ah, okay. Syt është një histori, në fakt një përjetimi imi, nuk është një histori personale imja, është një përjetimi një historie që e kam parë, ndërsa për ishtë të dashurën time është kënga ja thash. E besoj se t'juat pra halin thojnë zatë Sardit që nuk ka dashur, por nuk e vret mundin Sardit dhe pësa i është i dashurë me muzikën e ti, besoj, apo jo? Thash nuk kam të dashur, jo nuk jam i dashuruar. Tani të tregosh pa kush jenë ato dy personajet ke klipi më vla se Te shkipi që dalin në për Tiranë, shpëtimtari. Dy personajet jemi unë dhe Arnon, u maskuam, faktisht e diçka për të kryu një teksti është goqa i thellë, po ta të gjosh mirë, teksti është vërtet shumë i thellë dhe video me nduam të japim pak formë humori, pak shije humori për ta bërë pak më pozitive dhe besoj ja kemi arritë që vimë. Unë di që në fund të klipit ka një continuum, vazhdon? Urdro? Në fund të klipit, nuk se vazhdon, pjesa e dytë? Ka continuum, për të ta shpallim së shpejti se kur është pjesa e dytë. Është tentativ për të ta, për ta pjesa e dytë. Mirë, për gjithë gjuesit e Topër Baleratës e për aty në gjithë botën, Sardi. Ju përshëndes, ju falenderoj shumë që dëgjoni muzikën time, ju falenderoj edhe ju si radio që keni suportuar jashtë masës shumë muzikën dhe artin tim dhe vërtet jam mirënjohës shumë. Të përgëzoj Sardi dhe suksese në projektet tuaja të ardhme. Ishte kënaqësi që folëm bashkë.